Kriza e COVID-19 nxori në pa dhe hodhi në mjaft rrëza diskutimi raportet tregtare mes Europës dhe Kinës, apo mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës, si dhe interesat gjeopolitike në këtë rafsh. Kina është ekonomia e dytë më e madhe në botë pas asaj amerikane dhe ekspertët mendojnë se ajo mund të sjellë lëvizje tektonike në arkitekturën e ekonomisë botërore. Kina po riaktivizon në fakt një projekt që vjen që nga periudhat e hershme të mesjetës ndoshta me ndërtimin e një rrugë të madhe tregtare ish rrugës së Mëndafsh, që sigurisht që kjo do të krijojë pastaj edhe një lehtësim akoma më të madh për penetrimin e manufakturës dhe të industrisë kineze në gjithë tregjet e Europës dhe të kontinentit tonë. Kështu nga kjo pikpamje pra po përgatitet një lloj infrastrukture e cila do të sjellë padyshim një rol edhe më aktiv të Kinës. Studiuesit mendojnë se Kina ka ditur të shfrytëzojë krizat në Europë dhe pas asaj të vitit 2008 investimet kineze u rritën 50 fish nga 800 milion dollar në 42 miliard dollar në vitin 2016, duke bërë që fluksi investimeve kineze në Europë të jetë 4 herë më i madh se ai investimeve europiane në Kinë. Në 3 vitet e fundit këto investime kanë rënë në 13 miliard dollar për dy arsye, thon ekspertët, që lidhen me kontrollin e kapitaleve nga qeveria kineze dhe procedurat e rrepta nga vendet e Bashkimit Evropian. Në sytë e investitorëve kinez, Europa është ndarë në tre zona të ndryshme: ajo perëndimore, jugore dhe lindore, bazuar në zhvillimin ekonomik, avancimin teknologjik, vendodhjen gjeografike dhe kuadrin institucional. Atëherë kjo pikpamje çon në strategji të diversifikuar të investimeve kineze në Europë, të fokusuara me investime strategjike në vendet më të zhvilluara të Bashkimit Evropian, si dhe projekte infrastrukturore në vendet periferike. Edhe Ballkani ka parë një rritje të gjurmës së investimeve kineze përmes krijimit të një platforme 17+1 mes Kinës, disa vendeve europiane dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, me përjashtim të Kosovës. Në Ballkanin Perëndimor tashmë përbëjnë 20% të stokut të përgjithshëm të investimeve të huaja direkte, rreth 14 apo 15 bilion dollar, ku Serbia kryeson me rreth 10 bilion. Po ta krahasojmë me investimet në BE, investimet kineze në BE përbëjnë rreth 2% të stokut të përgjithshëm, pra ndërsa në Ballkan kanë arritur rreth 20%. Forma kryesore e investimeve në rajonin e Ballkanit të Shuadhunia për projekte të infrastrukturës dhe 80% atyre që konsiderohen investime, thon ekspertët, janë borxhe. Ilustrimi është autostrada e Barit në Malin e Zi, që ka rritur borxhin në këtë vend në 80%. Në qasjen e ekspertëve, këto projekte të mëdha janë mjete perfekte për të nxjerrë dobësitë strukturore dhe paaftësitë administrative të këtyre vendeve. Rreziku i investimeve kineze qëndron në faktin që në ndryshim nga Bashkimi Evropian, për shembull, në vendet e Ballkanit, projektet kineze kanë financuar dhe projekte që në gjuhën teknike nuk kanë qenë akoma të maturuara. Në Malë të Zi, për shembull, autostrada Barboliare ka parë kostën e saj të rritet në mënyrë të ndjeshme, sepse nuk ishin parashikuar, për shembull, rrugët e qasjes, rrugët hyrëse në autostradë në disa raste. Në rastin e fundit mund sjellim thjesht kontraktimin e Unazës Tiranës, dy lotet me 20 milion euro kilometri, procedurë e cila u anullua pasi dokumentet e përgatitjes domethënë ishin jo serioze, të mos them qesharake. Ekspertët thonë se kompanitë e Bashkimit Evropian kalojnë në një fazë të gjatë kontrolli dhe maturimi përpara se të zhvillojnë një kontratë, ndërsa kompanitë kineze kanë disa përparësi ndaj tyre, ndaj dhe ka një stepje nga qeveritë e vendeve të ndryshme kur bëhet fjalë për këto investime. Mendoj se kompanitë kineze kanë një avantazh të dukshëm në lidhje me investitorët perëndimor. E para, janë të mbështetur nga subvencione të mëdha qeveritare dhe bankat shtetërore. E dyta, janë të gatshme të ndërtojnë me kostot të ulta pa pasur parasysh vërtet standardet mjedisore apo dhe ato sociale. Dhe në fund do të thoja që profitimet më të mëdha janë për kompanitë kineze, sepse ato janë dhe implementueset e këtyre projekteve. Investimet e Kinës në Shqipëri llogariten afro 500 milion dollar. Shqipëria nuk ka shpenzuar fonde nga buxheti i shtetit, pasi transaksionet kanë qenë raporte tregtare mes kompanive private. Sa i takon investimet kineze në Shqipëri, nuk është se Kina në fakt ka në një portofol të rëndësishëm të investimeve në projekte publike. Në dijenin tim, ata kanë bërë disa blerje të kompanive private, të aktivitete private, qoftë në naftë, kanë bërë në hoteleri, kanë bërë në aeroportin e Tiranës. Në fakt, ato i kanë qenë investime europiane dhe në fakt kanë qenë vetë investitorët europianë që i kanë shitur, kështu që janë transakcione krejtësisht private. Studiuesit mendojnë se edhe në rastin e COVID-19, Kina tentoi të shfaqej si një nga vendet më të përgjeshme në botë në këtë krizë dhe kërkoi të zbehej përgjegjësinë që pati për mungesën e transparencës. Përkundrejt fushatave të disinformimit, ekspertët mendojnë se duhet i referohemi shifrave. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë donatori më i madh humanitar në botë gjatë pandemisë
me 6.5 miliard dolar, vetëm për Shqiprin kanë vënë në dispozicion 2 milion dolar. Ndërkohë që edhe Bashkimi Evropian ka një plan asistence prej 3.3 miliard euro për krizën që shkaktoi pandemia, me një ndim dhe kredit të buta prej 280 milion euro për Shqiprin. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.